Giorgi Zografski, portret Feman, parabitit 1894, teknika Vajna Pëlhur. Gjorgj Zografski lindi në fshatin Papradishte, Veles në vitin 1871. Baba i tij Jakovi vjen nga familja rilindjes së Zografove, e cila ka prodhuar zejtar të shumtë. Që në moshën e re, Zografski filloi të shoqëronte babain e tij në udhëtimet e tij migrante për të mësuar artin e pikturës. Më 1887, konsulli rus në Prizren shprehu dëshirën për ta dërguar atë në shkollë në Rusi, për përpjekjet e 16-vjeçarit Zografski për të mësuar më të para Rusin, ishin në kundërshtim me kuptimet patriarkale të prindërve të tij. Falem për shtetjes të afërmit të Dime Andrevetit, cili në atë kohë pëndërton të kishën e Shën Gjergjit në Prizren, a një arriti të bindë të prindërit të tij në të njëjtin vit me iniciativën e tij, u largua një qëndrim 10 jorë në Mosë dhe Petrograd. Portreti intimi femrës është pikturuar nga Alfas, fotografikisht realist, me një horit të shkëllqyëshme të artit të pikturës, një sens të thellë psikologjie dhe një shije estetike për materien. Për mes plasticitetit të eksezutuar, me shumë kujdes dhe për pikëri të fytyrës, bëshqesje së budë dhe pamje së rezaton me mëshirë. Zografski arrin të ka bukurinë e jashtme dhe njëkohësisht bukurinë e brendshme të vajzës. Zografski e pikturoi atë në fillim të karrierës së tij.